pasi i mori të motrën, vëllai Beatrixës bën këtë gjest ndaj Donaldit. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Aktori Donald Vesha dhe këngëtarja Beatrix Ramosa janë tashmë dy nga personazhet më të komentuar të momentit. Prej disa javësh ata kanë nisur një romans dhe nuk kanë si të shpëtojnë syrit të medjave. Çdo lëvizje që lidhet me ta kthehet menjëherë në lajm. Së fundmi vëllai Beatrixës, këngëtari Alban Ramosa ka treguar se për krah lidhjen e tyre, këtë ai e ka bërë të qartë në heshtje, thjesht duke i bërë follow Donaldit në Instagram. Pra, Albani dhe Donaldi kanë filluar të ndjekin njëri tjetrin në rrjetet sociale, dhe kjo ka mjaftuar që të aludohet se një miqësi mes tyre mund të fillojë në të ardhmen.